Ok, më thamë dhe që është hina me rytin loj për qefi 5 ose e futbol dhe rrasisht ndull një shqiptar i Kosovës, një Kosovar dhe thash hajtë aluj një loj për qefi e lujta edhe u kry pjesa e parë me 0-0 thash pëse mu s'me bu një video për me po edhe ju në ashtë edhe ajo shiku si jemi që ose shetë që këtë video banë e like që thash pjesën e ditë ka me në qizu që me po edhe ju së që mu s'fitoni shumë banë e like videon edhe shikoni se që fa loj e zjaft të konë atë Shqiptarin nga Kosova. Ok, më fësa në lëjë këtu filloj loja. Aje ka pot një ekip shumë atë mishë të onë, me Hollandër e shumë e shumë tjerë, mirë po shkakori si të onë, është e kumbur një Sunmus super të mirë, a u bo me jongin, ishtë lejtari Barcelonës, dhe një mbrojtë, se di që shëka imrin, me overet të lejtë e kusur. Të lejtë e kusur. Së që më fësa në lëjë, jeni të po lojen, sa po arita me puni akcion, mirë po nuk dulë sukses shumë. Edhe jeni të po, si janë të elon me divri, më thonë dhe me shku mas, mirë po të shka ndodhë në minutat në vazhdim. Parë më thonë dhe e marë topi, nuk elon me shku direkt në gol të onë, njësën për kundërson, e pasoj topin të depaj, mirë po topi dhe lautë. Kundërshtari jem, ose ndryshe Kosovari, ka pot një kontrasull dhe ka pot një aksion kozat mirë, mirë po tama me nori topin e bëj një gabim dhe kushtoj shumë edhe a gol. 1-0 për Kosovari. Pasi që ma dha golin, kundërshtari jem, une filloj me lojen dhe i bëj dhe posa kozat mire dhe pse kam pot tak lak. Mirë po shikoni me abu me jongin, shkoj për sulm, e li pas, tani me këti mësorizin sun edhe me Depay e jap gol edhe barazoj rezultatin me njëherë mas golit ati. Ok, më thamë dhe jeni të pa filloj lojnë kundështori jem ose ndryshe Kosovari edhe këtë janë kondo pasime jo dhe aq interesante, pra ndaj e këmë bu në speed motion që letë vazhdoj shpejt. Ok, mase e po që të mbaru loja edhe u bëjnë 90 minut edhe referin adhave që 2 minut a loj shtes nuk dhe adha shumë edhe ndodhe një fault edhe une u gutësha sa ma shumë që ta kry loj me sukses edhe ta bëjnë një fitore edhe që kjo ka në aksioni fundit që e këmë bëjnë për këtë loj luj pas edhe shuti por e mbron pravon me vazhdu aty e ndali edhe e jap një super gol me një lojtar që është i dop, nuk ka dhe aq i fort edhe këtu kene me po festimin e lojtarve ku hi në fush ose në stadion edhe trenerat edhe komplet ekipa festojnë për fitoren edhe ta më në fillon lojnë Kosovari veç bërte të referi me cvirenk edhe nalët loja kështu që unë e fitova ok më fësëm dhe që ka s'ke që kjo video farinderit që e kene këshirë dhe në fun farinderit edhe ati Kosovari që e lunë këtë loj edhe lujti me mu, po fatkecisht e Kosovari potu një humje, fatmirësisht për mu që edhe për videoja bora një fitore me rezultat prej 2-1 me super aksion, me një gol bombastik minutën e 92 në dukët. Shtë që më sëmë dhe një putë me së tonë fërnde që keni këshirë këtë video dhe në fund, mësë haran me vëllaj këshirë, subscribe, edhe shimin në video në tjetër, pizo!